për kesh trajtimin e qytetarëve në veri. Jemi në pjesën e fundit të intervistës, dua të flasim për përplasjet pushtet-opozit në veçanti pas asaj audiencizimi, atia audiencizimi mes zonjës Kusari Lila dhe Milan Ratuqiqi. Si keni parë ju këto përplasje? Unë kam thënë që këto janë të zakonshme, janë betejë politike, por që tash pak janë ashpërsuar, si më thënë edhe fjalori edhe gjuha dhe ndonjëherë, siç ndodh, përdoren edhe, si më thënë, mjete pak më të ndyra, po themi, në këtë betejë, sepse afrohet koha zgjedhjes edhe secila palë kërkon që me këto fjalorin e ashpërsuar të ndikoj tek popullata jonë, e cila është shumë emocionale dhe për shembull te ne popullata ma shpejt angazhohet nëse përmendet Serbia edhe ndo një konflikt i mundshëm, se sa për shembull çështja e rrymës, mungesës ujit ose shkolla e lartë e papunësisë. Shkolla e lartë e papunësisë ose tatimet ose gjëra të tilla, ose mungesa për shembull e ligjit punës, e pushimit të leonisë, e cila do t'i lejonte grat me u kyç në tregun e punës. Pra, nuk ka domethënë një lloj mase kritike që flet për politika konkrete ose që interesohet për politika konkrete cila do ta përmirësonin jetën e tonë. Me qëtë atë komunikimi ekziston me zonjës Kusari dhe Milan Ratuqiqi, zonja Luzhë. Ajo është çështje për shembull. Nëse ishte në listën e zezë. Po, jo, unë për veti as edhe me pas qenë deputet asçi nuk asçi isha marrë me atë çështje, nëse kisha besuar që ajo është një akt tradhtie, për shembull, që është po aludohet, unë kisha vepruar sipas ligjit në institucionet e duhura. Janë ligjet, janë nenet e caktuara, e bën padin, edhe e dërgën situatën në institucionet drejtësisë. Me vetë faktin që kjo vetëm po konsumohet në për studio, në debate, edhe në kuvend, ka pasur edhe në kuvend, sepse edhe kuvendi është një studio. Sonë stjarëzakonshme. Kuvendi është duke u trajtu si një studio e madhe, televizive, dhe e pat që... Pa të po mungon vetëndosja. Dhe e pat që në momentin kur nuk ka televizion, njerëzit nuk po din asë si me usilë, se janë mësu që me përdor kuvendin vetëm si e dritare, do më thonë, e direkt ndaj votuzve për të shënu poena do njëherë këtë edhe duke folë gjëra që nuk kanë vendin në kuvend, po sepse ata e i njohin votusit e tyre, dhe kur bisedojnë me votusit e tyre, ata nuk e mendojnë, do më thonë, asë politiken, asë përmirësimin e jetës, por thjesht një kurit një suksesi momental, ndoshtë afitimin të pikve në atencion, që është të na kultura, dhe më thonë që në një moment kur 2-3 veta, si me thonë, grinden, një farë mënyre na e kemi si tendincë me po cili ishte maj forti, cili ishte maj rept, cili e mujti me fjallë, kurse nuk kemi kohë, një farë mënyre dhe nuk interesohemi me këshyrë se cili do të ketë dëmin matë madhë ose si me thonë, dobin me atë modën e vjeftime. Ato dy mund në zedhja sërësh, vetë vendosja partitë opozitare, zonja Luzhë, me që, kjo parti insiston që të thyej sërësh rekord të rezultatit zëdor. Nuk e di përbesen, me parashikime nuk merëm, po se mund, unë e i hudha dy hipotezat, të cilat të dyat jenë